Qytetarët e Kosovës vendosin për kryetarët e ardhshëm të komunave dhe për përfaqësuesit e tyre në kuvendet komunale. Përveç qytetarëve dhe disa prej emrave të njohur të estradës kanë kryer detyrimin e tyre qytetar në këto zgjedhje, duke votuar dhe duke ndarë momentin edhe në rrjetet sociale. Këngëtarja Fjolla Morina ka votuar në Fakultetin e Filologjisë në Prishtinë dhe pas votimit në një prononcim për mediat, këngëtarja tha se ka kryer obligimin e saj qytetar dhe shpreson që Kosova të bëhet një edhe më I fortë se Shqipëria. Mirë po, po vetë ai ka menduar ndonjëherë t'i futet politikës. Ka raste që e ka menduar, por më mirë jo, tha Fjolla Morina duke mos e përjashtuar mundësim për në një moment tjetër. Ndoshta mundet mendoj ndonjëherë më vonë, pse jo, ka thënë ajo. Ndërkohë vetëm pak javë më parë, Fjolla Morina fitoi lirinë pas refuzimit të vendimit për ekstradimin e saj në Shqipëri. Tanimë, këngëtarja duket se I është rikthyer rrjedhës normale në jetën e saj, si dhe rrjeteve sociale.